Të nderuam kryesues, zoti Aliti, të nderuam deputet, të nderuam minister, tema që po e diskutojmë sot është diskutuar edhe në një seancë para kësaj, pra është investimi më i madh i pas luftës në historinë e re të Kosovës, investim privat që kalon 1 miliard dollar. Pra ky investim është më i madh në historinë tonë, investim privat mbi 1 miliard dollar, që është një e vërtetë që duhet ta ndajmë, nuk është privatizim. Pra është vetëm investim privat, parja nuk është e qeverisë, nuk e garanton qeveria. Qeveria merr penalti në rast të dështimit të obligimeve të veta, po nuk garanton kredin. Dhe Kosova me këtë investim me një herë fillon me shtin buxhet të hyra për publikun. Pra shet lanë të parë, ato që i tha ministri ma herët, edhe ujnë, edhe qymyrin, na i sheshim, jënë lanë dhe parë i sheshim. Meni e qmimet edhe i shifni sa, e si e krejt, po. Qëto detaj e kini? Tjetra, mos haroni, ky projekt, tash po vje keq, kryeministri Mustafa nuk është në këtë salë. Ky projekt, mos haroni, është avancuar më së madhe nga qeveria para meje. Edhe ministrat e LDK-s e dinë si ka ndodhur kjo, edhe janë të konsultuar, me leje, veç që t'jemi sinqerë për korrekshi, janë të konsultuar edhe ditën e nënshkrimit. Edhe është marrë aprovim për nënshkrim për përkraje ti projekti nga LDK. Pse? Kanë qenë pjesë e përgatitjes ti projekti. Nëse dëshirojmë e ndruqën, dhe vështë e drejtë, nuk ka që të keqë. Jonë disa, jo, du të jemi kështë të kujdeshëm. Do të flasim pashtu, do të flasim pashtu për thelbin e këti projekti. Une e sha që në Kosovë ka plot njerë që jënë bindun, edhe unë nuk dëshoj që ju të stujnit bindun, edhe i thunin bashkë bindje shuji, anë negative ti projekti. Ndër të tjera është rritja e shmimit energjisë, mund të ketë të tjera. Edhe unë e sha që i beshoni këto, vetëm ju lutem, a mundeni pak me i bo do krahasime. A është e vërtet, pyetja për ju, a është e vërtet që na kem ble për këto vjetë që shkun, mbi 650 milion euro energji jashtë venit. Edhe a bon ju vetë, ku e kem ble që të energji? Jo, më falni, vishë një sekund. Në kohën e shdo qeverie, pej Bajram Vezhepi që së gjallë mo, e denë këtë temën sot, halo, sot e kësaj dite Kosova blenë energji. Gjdo mu i blenë. Vesh në herë kërë kemë në i periud që të vere se këto. Por nëse i kemë blenë, vesh së në këtë pytje në herë, a i ka blenë Kosova 650 milion euro energji, edhe a bon ju vetë ku i kemë blenë. Shqyqoni, energjia është rjetë në tërkëmtarë, po ta jefin për qati që e kemi masafër. E kemi marë për i kolubarës. Në Serbi e energjin. Për deri sa, nuk i prodhim, qëndrushëm, ma në mentat, të forim sinqer njënë i me tjerin. Nuk është kjoj projekti i përkryjmë që nuk i ka po me pare tuat e në kushtet tuat, me një investitor. Nuk i bje kërkush 1 miliard e 300 milion dolar veç për hatë tonit. O ka i bje në pashtu me fitu investitori. Vetëm, se shpibojmë që të pyytje, nëse vazhdojmë na me ble energji, edhe mas 3 vjetë, ku kemi me ble? Kanë me ta jepë për që ati që është ma safër teje. E qaj ma safër meje, ju e dini kush është. Shë që, na kemi afërsisht 900 megawatt konsum në kohë dimrit, bjen në kohë dverës. Na i kemë dy termocentrale. Muj me folë për termat e kontratës, se kontrata i ka do terme, ato kemi me pas kohë prapë me i diskutu. Se kutë janë, jo, ato kutë precizohen kostaja, shkala e kostës këtë asaj që ka me ndohë investim, se ndër se kia ta dhe shmujta e për kush për para aty, se aty është pjesë e fetës të regut një ditë që ka me ndohë, na kemi rada këtë në termat e përgjithëm të kontratës, po ndër se ka ndohë kontrata e mirëfillë e investimin bashkë këtë aty në që ishtin paret e veta. Po ata në ka ishtin paret e veta në Kosovë, është investimi tyre, e vetë një arsyje, pëse Kosovë si bje barë është, se ata po kanë qefë ju këthy paret më shpejt. Po hëna bënë për 7 vjetë të këthejmë paret. Nuk po dojmë për 25, për 30, dikush për i lypë ma shpejt këthimin e investimit vetë. Nuk ka të merë paret ty si Kosovë. A i për lypë këthimin e paret si po e hargjon të ti, sa i po investan. Qka është dalimi? Shqyqoni, nëse na
lëshojmë treg 450 megawatt në Kosovë. 450 megawatt. Nën kupton, na e ndalim nevojen. Nikoni, e ndalim nevojen me ble mo pej tjetër kuj. Nuk jemi na me ble ka 100 milion vet energji dikun. A keni analizu këto anaj herë? Ashtë interesi Kosovës me vazhdu me qenë veç konsumator. Pse dhe na, mos me koni fara drese, energjis në rajon. Unë jam i vedishem që investitori nuk kardë për bamirësi. Por, që ka të ndodhë me ne, unë e di po ashtu që ekziston një mafi e energjis, e cila ka ble energji për Kosovën që 20 vjetë. Edhe nështë nuk o vishë komptare, nështë është edhe ndërkomptare. Edhe cila kishë pasë qef, edhe shto dyjat na me imshelë që ndotin shumë, edhe hala pa pasë na prëdhim, me vishë me rritë blemin. Por na që ka du nevo, si Kosovë? Na pozjedhim mes disat këshijave, cila është një e keqe bile, që na lenë qëndrushëm, mos na bonë vishë konsumatorë, që eshmen Rusia javnalë shpesh të gazit dove. Edhe energji, nëse se ki të prodhum ven, qëfar sigurie energetike ose tjetër ki, nëse këjt i e mvarun për energji si ta e vdikush. Oshtë e ditëne, hala sot e kësaj dite, energjia alternative, ripërtrishme, ajo solare, ajo merë, i kanë do pengesa. Nuk mundesh me logaritë në stabilitetin e tyre në vazhdimësi, përshkak se enda akumulimi asaj solare është i strejt, është procesi komplikum. Po ashtu për erë e dim si shkon rrjedha saj. Ne duhet me qenë të hapur për energjinë alternative sa ma shumë bëjmë të regë. Sa ma shumë bëjmë të regë. Por nuk guxojmë me mbet pa prodhu energji që është e përhershme, e qëndrushme, e që garanton stabilitet të energjisë. Nëse kosta e prodhimit ti kësaj energjie, vërtet është jashtë anormales. Edhe i bën dëm shumë çdo procesit në branshëm, duhet me e trajtu tonë me seriozitet. Edhe kërkush du me i pej përgjësis, por mani a priori me i kërkue qeverisë ose parlamentit vendim që munali investimi maj malë privat që ka ndohë në herë në energji, energji që i prodhohet në Kosovë, edhe nga dita që i shohet në prodhim nuk je mo blers. Ka dhe diska, nëse flasim për ndotjen, që qënë, na i kemi anë dhe bëjën dvjetra, sa do që asgjati në vjetën tyne, prap du të me shti pare në to. Pa, këto prap kanë mëndot. E pa mu ishë moshtë A-ja, B-ja, me kalun koeficienta, që është teknologjia sot shme re. Nëse eventualisht Kosova, kure ka Kosovën e re, kure ka investimin e ri, e vendos, e vlerëson, që s'ka nevoj me vazhdu me më bajt benë, se për anë mos lasim, atëra është vendim që mu e merë parlamenti. A donë me vazhdu me shti pare në benë matutje, a donë në novem, a donë në investim, a qka donë. Por ju lutëm, kolegë, për kunder faktit që unë besoj që shumë për juve besoni që ka defekt ose ka të meta, ose ka elemente që nuk e bojnë këtë kontratë matë miren, ka dalni mos e gjukoni qdo gjo, pa i pas edhe shto elemente parashysh, pa i pas edhe faktin që ne jemi sot blerë sa të energjisë, edhe kemë ble 650 milion shifër pare. Po ashtu ne kemë shti 100 milion me renovu qëto A dhe B, dhe dhëtë me vazhdu me shti. Edhe vitin tjetë dhëtë me shti në anën benë, që në vjetra. Trendi i energjisë alternative në Kosovë është i qelun, por nuk është garant i një furnizimit që ndrushëm. Pa ishtu këto që supozohet që ka humbje vetore ekonomia jonë, përshkak se furnizimit energji nuk e kemë që ndrushëm. Të gjitha këto elemente, une nuk jam i sigur që është studiu mirë për çka jam të i folë. Nuk ka, edhe një herë përshesh, nuk ka investim privat që shluftan për kushtet matë mira të nxjerrës e investimit edhe të fitimit. Këta është nuk ka dilema, është nuk e mohoj këta. Por pashtu, Kosova me thanë, që du të me ndalë investimin në energji për investojit privat, për i parës huj, me cilin ka ndikim shumë dimensional pastaj në zhvillimin e vendit. Se mas pari, aje është promotori zhvillimit e ekonomik nga dita e nisës investimit.
Pastaj lënda e parë hyn funksion. Nuk blejmë mo, nuk qesim pare jashtë. Se operimi ndohë me në vend, pakuet tativi këto, nuk është pare që ka shkue, në skaj dyas, ose të këjshia janë. Ju lutëm analizoni edhe këto, para se me gjykue, kas negativisht, po thonë edhe herë, këtë projekt. Arsyja pse edhe unë e di që në interpelansë është i thirë minishi, nuk era ashtë për dhe minishit, ashtë për me arsyja tjetër, po era t'ju lusë, mos lejani me ju mujt, nështë të ndoni element që ju shqetson, me ju mujt përmbajtjen. Unë nuk du me pa Kosovën, vetëm blerësët energjis, dhe nuk du me vazhdu me qitë, cindra milion t'i venit në Kolubar, mu zjeru Kolubara, pse Kolubara përbëdhon me qëmërë? Pse o rritë, pse kanë bërë investim? A dini që investimin e mërame kanë bërë për ne, veç me nashit në e rrymë. Ja, kom thonë edhe njëherë në këtë salë, kure kem folta. Në regullë ambjetin, në regullë për problemet tira, në regullë rritja e shmimit, se ka më ndohë rritja e shmimit, garantë që ka më ndohë rritja e shmimit, po nuk ka ndohë që dy vjetë rritja e shmimit, e kemi majtë me shumë kujdes shmimi stabil. Por si doj me dalë për i gjendis, une mujë mështë që nesë e këtarë qeverije, ose mështë nesë dhe mund mështë jam, se në demokraci jemi, por mështë harani, sot Kosova është e rezikume, se nuk prodhon energji, se blen, se i ka të vjetra anë dhe ben, edhe s'ka me mujt me nëzohë në rendin me energji të rëpërtishme. Nuk mundet ka shpejt me nëzohë rendin, se i ka defekt dhe veta punizime këte. Ju lutëm.